Klosi? Që të përndosh? Një të gjithë dhe Klosi. Pra, unë jam i mëndjes që këtu është një frymë. Këto zgjedhje kanë treguar një frymë brenda demokratëve. Që nuk i besojnë më shefave të tyre. Kanë ikur 250.000 vota. Pra ka ikur një treta e votave, 500 ju kanë mbetur. Ta. 500 është 2 herë 250. Po pra, po burimi thot që votat kanë ikur sepse s'kan logon, s'kan siglën, s'kan partin. Po në qofë se ajo parti kërkon një logo për të votuar për njerëzit e saj, që nga parti koti, nuk është logo e gjithë rrët njerëzit e burmë, dhe gjo mua, e dinin që është Berisha në krye, edhe i Lirë Meta bile bashkë, e dinin këtë gjë, që do votonin për kandidatët e tyre, se logo e është ajo që vendosë, mos të burse, e kuton, po përpiqeni të justifikoheni për një humbje që po se kuptuat që është një humbje shumë serioze, po ju ikën elektorati, do humni vazhdimisht. Mos ju referohesh të burimit, se burimit nuk i intereson fare. Burimit nuk i intereson Berisha, ti jesh i sigur për këta. Nuk e di intereson apo jo. Unë po them... Ideja, ideja. Po flas me... Se jam në televizion, nuk jemi në biset personale. Unë po ju them të gjithë antarve të PD-s, në qovë se nuk e kuptojnë, që kjo ishte një humbje, që lidhet me leadershipin e... Ore undan, leadershipi i PD-s undan në dy grupe, që për interesa personale nuk pranuan të bashkëpunojnë. Interesa dhe partisi hodhën poshtë. Këtë leadership nuk funksionon më. Nuk funksionon më, pse e provuan, është provë. Është provë që ata... Të lutëm... Me jem gazetarit këtë një emër... Po do flasur në jera më... Dëgjosh, Klosi, fashdo bisedën. Orë zëtë një do, dëgjosh një qikë. Po më dëgjohë më të dëgjuam. Po jep një emër. Mos më bëjë një hilistim. Jep një emër. Oke. Jep një emër. Ja pra ja, dëgjoje. Pra, demokratët e pan që partia e tyre undanë në dy grupe. Pra, u dheqja, se baza poshtë ajo që ka qënë është. Se asgjë. Udhëheqja ka interesa, unë danë për interesa, unë e kam shumë tjartë. Edhe Alibeja do të mbetet kryetar, Berisha se pranon kur që mos jetë kryetar, është një histori e vjetër fare, dhe qenë interesat e tyre. Të pak të në Alibeja e bëri një propozim. Ore, ajde të përdorim në partinë demokratike zyrtare kandidatët e primareve. Nuk u pranua, pse su pranua kjo dhe? Se së pranua kjo dhe do da kishin dhe logon, edhe partin, edhe kandidatët. Tani, duket që është fjalla për interesa personale, dhe kjo është problemi i mafë i PD-s. Problemi i mafë i PD-s është që interesat e shefave nuk përputhen me interesat e bazës. Kanë diferencë shumë madhe. Edim, Klosi, kjo është problemi themelor i asaj partije. Dhe problemi tjetër është kjo, që e thanë partnerët ndërkomtar, dhe jo vetë amerikanët, po dhe englezët, po dhe europianët, që me këta njerës ne nuk duham të bashkëpunojmë. Ndërkohë që pozicionin Shqipëris, pozicionin Shqipëris... Si zgjidhet sot, si zgjidhet sot, si zgjidhet sot, burimi. Si zgjidhet, nuk është problemim, është problemi PD-s. Unë do doja një PD tjetër. Një PD me të ri, një PD me të ri. E pranoj kandidatin e Tiranës. Pse? Të pak të në vej e deklaroj që po, na i vodhe, na i bën, por kemi dhe ne problemet tona, që Berisha nuk guxoj të thot. Nuk guxoj të thot, pra më duket. Zoti Këlliqi, më i arsyshëm se Berisha. Mund të pranoj e shumë mirë si shef të rritë të PD-s.